Aroganca e këtij pushteti ka rikur në atë pikë sa qytetarët të dhunohen, u shkatrohet prona dhe u futën në burg deri për një fjalë goje, ndërkohë që miqtë e kryeministrit, deputetët dhe ministrat e tij shkelin ligjin pa pikën e përgjegjësisë. Ndërkohë që qytetarëve në çdo cep të Shqipërisë u prishën shtëpitë dhe bizneset e ndërtuara me djersë dhe mundin e vet, vetë kryeministri nisi ditën e parë të punës në një ndërtim pa leje, siç tregon fotografi. Miqtë e tij ndërtojnë tek parku i liçenit, siç tregon fotografi. Deputeti i tij buzdetit, shumë pak metra apo hapa larg bregut detit. Dhe ministri në mes të Tiranës ndërtim pa leje. Por ata që gjobiten, dhunohen dhe futen burg, janë qytetarët shqiptar. Velia si ministri i mirëqenies sociale apo i dvobekve, siç i quajnë ai rëndon qytetarët shqiptar, e ka treguar disa herë deri tani arrogancën që ka me këtë pushtet. Kësaj herë e bën duke shkelur ligjin, sepse si ministër dhe punonjës i shtetit, duhet ishte ai i parit zbatonte ligjin në Republikën e Shqipërisë dhe jo të justifikonte veten. Për më tepër, nuk mund të justifikojë dhe nuk mund të reklamojë me të madhe ndërtimin e një qendre rinore, sepse faktikisht vetëm me paratë që i ka dhënë vllajt vet me tendera publik në një vit e gjysmë qeveri, mund të kishte ndërtuar jo një, por 20 të tilla. Por me sa duket ligji nuk vepron njësoj në Shqipëri me Edi Ramën kryeministër. Kërbaçi për qytetarët e pamundur, kulaçi për miqtë e kryeministrit.